pjesë është tema e fundit për klasën tuaj, pra për klasën e 12, edhe është tema e cila e përfshin llojet e bashkëveprimeve në natyrë që i keni mësuar këto 3 vite. Nga ajo pra që ka keni mësuar në fizik, vihet në përfundim që deri në ditët e sotme njohim 4 llojet të bashkëveprimeve. E këto janë bashkëveprimi gravitacional, elektromagnetik, bashkëveprimet e dobta dhe bashkëveprimet e fuqishme. Të shqyrtojmë radhazi një nga një, po në mënyrë shumë të shkurt. Këtu kemi të paraqitur bashkëveprimin gravitacional. Shofim që si pas Newtonit, forca e cila vepron në mes të këtyre dy trupave me masa M1 dhe M2 në distancën R, shprehet si F barazi me G herë M1 M2 thyë për R në 4 orë. Do me thonë, kjo forcë është në raport të drejt me prodhimin e masave, e në raport të drejt me 4 orin e larkësisë, që do me thonë se sa matë mdhaja t'jen masat, pra këto forca e në matë mdhaja, edhe në raport të drejt me largësinë, që do të thotë sa më e madhe largësia, forca është më e vogël, apo sa më e vogël largësia, forca është më e madhe. Faktor proporcionaliteti është konstantja e gravitetit, gamma ose g, që është shënuar në këtë rast, që është 6.67 - 10^-11 newton metër katror thyë për kilogram në katror. Ky ligj ka karakter të përgjithshëm dhe sipas Hubble-it ka shtrirje shumë të madhe kozmike. Si pas Newtonit, bashkëveprimi gravitacional ka vlerë momentale, që do të thotë se çfarë do turbullire gravitacionale në gjithësi përhapet me shpejtësi pambarimisht të madhe. Ndërsa, si pas Einsteinit, bashkëveprimi gravitacional përhapet me shpejtësi të dritës, por jo me shpejtësi më të madhe se sa të dritës. Bashkëveprim tjetër në natyrë kemi edhe bashkëveprimin elektromagnetik, për shembull këtu është paraqit bashkëveprimi në mes të dy trupave me sasitë e elektricitetit, pra dy ngarkesave elektrike që kanë sasitë e elektricitetit Q1 dhe Qd. Në qoftë se sasitë e elektricitetit të tyre janë të njëjta, këto kanë me ushty nërmje veti, në qoftë se janë plus plus ose minus minus, pra shtyhen nërmje veti, ndërsa në qoftë se janë me parashenja të kundërta, kanë me u tërjek nërmje veti. Ky bashkëveprim bëhet me forcën kulonione, pra si pas kulonit, që është në raport të drejt me prodhimin mes ngarkesave, pra të sasive të elektricitetit të këtyre ngarkesave Q1 dhe Q2, ndërsa në raport të drejtë, sikurse te bashkëveprimi gravitacional, edhe këtu, pra kjo forcë është në raport të drejtë me katrorin e largësisë në mes të këtyre ngarkesave. Ndërsa faktor proporcionaliteti është konstantja elektrike K. Pra mund të themi se bashkëveprimi elektromagnetik është shumë më i fuqishëm se sa ai gravitacional. Lloji tjetër i bashkëveprimeve janë bashkëveprimet e dobta. Ato ndodhin gjatë procesit të zbërthimit të grimcave elementare. Për shembull, zbërthimi beta i neutronit, ku një neutron që është grimc jo stabile dhe jeta e tij zgjat 13 minuta, që është kohë mjaft e gjatë, ndërsa te mionet, pra mi me zonet, pra kemi mi me zonin plus dhe mi me zonin minus, që shofim që në rastin e parë neutroni përshëndruat në proton, po liron një elektron edhe një antineutrino, ndërsa në rastin e dytë mi me zoni pozitiv përshëndruat në pozitron edhe antineutrino të mionit dhe neutrino të elektronit apo pozitronit në këtë rast, po ashtu kemi edhe në rastin tjetër mioni negativ që është shëndruar në elektron negativ në mion të mi me zonit edhe antineutrino të elektronit. Pra këto dyja janë antineutrino. Këtu po shohim për rastin e parë, shndrimi i neutronit në proton,
elektron dhe antineutrinët e elektronit, ndërsa këtu kemi mezonin, pra mionin negativ, një mezonin negativ. Edhe këta kanë jetë ashtë të vogël sa që jetë e tyre është 2.2 herë 10 minus 6 sekunda. Pra edhe mund të themi se këto janë bashkëveprime të dopta në natyrë. Ndërsa bashkëveprimet më të fuqishme në natyrë janë bashkëveprimet e forca në mes nukleoneve të bërthamës. Pra, këto janë forca të cilat i mbajnë nukleonet së bashku. Ne e dim që forcat koloniane tham pak ma herët dhe projnë në mes ngarkesave të njejta, atëhere këto forca që po veprojnë mes të protonit dhe protonit, pra janë të dopta në krasim me forcat bërthamore të cilat i bashkojnë këto nukleone. Pra, forcat koloniane i shtin me u largu nërmje veti, ndërsa forcat bërthamore i detyrojnë pra me nejtë së bashku. Edhe deri sa nukleonet po qëndrojnë në një bërtham të atomet së bashku, mund të konkludojmë se këto janë forca më të fuqishme pra në natyrë. Për detyrë shtëpije keni në librin bazë, faqe 189, verifikoni një uri tuja me grupin e pyetjeve që mësuam. Ju faleminderit në vëmendje.